Jemi kthyer sërish në studio në këtë pjesë të tretë, e cila do t'i dedikohet e gjitha anës edhe Fationit. Në fakt ka shumë kohë që të gjithë jemi të paqartë se çfarë ndodh mes tyre. Megjithatë, java e fundit i ndërlikoi akoma më tepër gjërat mes anës edhe Fationit. Tani do të shohim se çfarë kanë ata për diskutuar me njëri tjetrin. Sërshim shikon qesh. Unë vjen për qeshur, pastaj nëse unë qesh, ti nga ata që në përdhomë grimin nga mbrapa në backstage, tua të dhash leje të kërcejes të bëra së. Shikoj. Sa ty? Ma bërë ti që pare. Se këtu rikë shu si. A, Fation, Fation. Si kur të të një një njërë gjithë që një fun, po gjithë si. Po e njës nga aja, nga ku e filova atë ditë dhe më ndërprem. Dhe më lejo është ta ledzoj. Shumë pra me deklaratën time që do ndryshoja disa gjëra për ty, ti akoma pa më dhe në kone mjaftushme, deklarove se po pret vajzat e reja. Kur një person deklaron se do ndryshoj disa gjëra për ty, ti minimumi duhet të kushtosh rëndësi dhe për para se të zbeshin të ndjenjat, si që deklarove, mos bë mua dëshira për të përmbush ato që thash. Se drejqit a haj, minimumi... Në më thëmë ti e gotë që i thëmë premtimet. Jo, unë jam gotë që premtimet e mija i mbaj në bas të atyre që njerëzit për balë me e veprojnë. Që që në moment që ti nuk vepron si duhet, pëse duhet veprojnë si do ti? E para. E dyta, gjë që s'kap të t'ledzohet fare. Kalot e treta. Po kaloj, po i marrë me radhë. Me Fiorellën i lastuar, ke bërgjese që për mua si femër kanë kuptim, gatuajte për të. Për femërat është lastim. Së është lastim? Mirë, në regullë. Për anën e dytë nuk kanë qartë të themë, sepse ishte anë e dytë që nuk të linte shumë hapsirë. E ke gabim? Se po t'kishtë e lënë dhe ato t'a shfrydzoj e rastin, e dim si jeti. Leti disi mua në qaj jeti, pa jatë si jeti. Dhe të japë qatë të dua unë dhe nuk të pëtujes ty. Sa për lastimet e mija, ti mund të kesh të ke folur, a që në fund të ditës... Nuk i ke të në mëndi, i ke të gjithat, kushta ka bërë këtë? Vetja ime ma ka bërë dhe janë dy, jo një. Oke, në regu. Regu? Dhe s'për e dzoj gjë, le dzoj fjalline e parë dhe pasaj vazhdoj vetë, nëse e kuptonë. Sa shë mos të kanë dhe në gati? Po, ma kanë dhe në gati. Në shpije, ke gati. Jo, në qofë të dovija gati, dovija me mame, do të fusë e i shpull më të forë se sa jo e imja. Po, më mirë më fusë i mami, se sa ti. Sa për lasimet e mija, ti mund të kesh të ke folur, a që e fundja në fund të ditës gjithë e din që unë ashtu e kam. Mund të kesh të ke përqafimet, që unë i kam të në momentin e duhur, basi më është tënë diqka, dikush ka ndarë diqka të rëndësishme me mua, dhe ka kështë nevoja për një përqafim. Dhe jo zë përqafimi imi ka qënë tendencios. Ti e di që s'ka lidhe me këtë pjesë. Në regull. Ti e di shumë mirë kërë kam pasun, dhe ku ka qënë përqafimi. Për fletje të bombardo nuk le në herë me maru. Që që, ble mund sot edhe për në fund përfundo. Po t'i për lezove gjithë romanin unë i arojt parat. Absolutisht që jo, mirë, okej, vazhdo. Ti thash, ti shpreva, je pitanë. Oke. Ke thënë shumë shpesh që ne të dy si jemi asgjë. Apo jo? Në sensin që nuk kemi një lidhje. Do i njojmë të gjitha e tjera e tjera. Po, mos haroj që këtë që ne kemi thënë, që ditën e partë të emisionit, të dy e kemi thënë jemi për gjithë, jemi për këtë, jemi për atë. Po, unë vlerësimin, në gjëshik, vlerësimin dajte, se kam ahon kur, si njeri, do më dhe, si femër, si anë. Shqy që ti nuk mund të thuash atë që nuk kam respektu, ose që nuk kemi asgjë, më dëgjoj një sekundë. Ti ke thëmë, pra ne të dy nuk kemi asgjë. Pak më parë, se nuk të respekton duke folë, unë po flasë ti nuk po më respekton, nuk po më lejon të flasë. Po më lë tani të flasë. Vazhdoj, e kam pasur dhe e kam gjithmonë në lërstimin ndajte si femër, sepse realisht në kam e karakter të fort këtu në studi e jeti, dhe këtë nuk e më ndot asë ti parit drite i fundit, më kupton? Si unë, edhe ti këtë drejt dalesh me të gjithë qunat dhe me të gjitha gocat, sepse nuk kemi, do me thënë asë kushi, me njëri tjetin nuk kemi asë lidhja asë gjithë. Si është kemi një loj kemije, ishe për shtate me njëri tjetin, dhe realisht unë e kam partët e vetja, nuk e disa e ke parti, po duket. Në kuptoj. Ua. Vazhdo mu. Si e shtoj në i lapsus në për tëmë. Po kur flasë unë i dhe shpërpjet. Po ku po fletë, mëse po thua të njëjtë në gjukë e një orë. Thjesht, është ajo pjesa që unë jam treqër me ty. Dhe kjo në kanë dikuar të ftoja jo në të gjitha këto pjesë. Kjo është e gjitha që unë jam ftoj me ty. Nuk nuk kam thërë asë njërë, nuk kam daluar në asë një moment të vetëm ti mos dil me qunat. Asë më ke kam të drejten, e kuptan. Por që tu kemi dalë, nuk kemi dalë për shokë. Pa, pa tjetër. Ti mund dalësh me qunat, mund të bësh qatë dush. Unë e kisha të pjesa e përkë dhe lisë që unë të shikoj. Ti mund të dalësh me qunat, mund të gatsmohesh, është kretë normale. Po ti më je premtimin, mua i vjetë tjetër të tu.
Tani pse bëra unë që thash një shprehje që jam për gocët i do të bësh të ti do të më thon ti ta kthen hakun se ç'i bie. Jo, më le, po patjetër që gjërat janë reciproke. Ai kthen, po ti gocët që i kthen hakun. Po më lesh ti përgjigje se ke një orë që merresh tek ajo gjëja. Ma kthesh pak të. Dhe unë do ta shpjegoj. Në momentin që unë jap një deklaratë, cila do qoftë ajo për një nga meshkujt këtu, qoftë edhe ti Fation. Moi unë mund të jem Fation Kuqari. Në momentin që unë jap një deklaratë për cilin do nga çunat, qoftë ti, siç e kam dhënë për rastin konkret, minimumi që duhet të bëj mashkulli që ka pak burrni, jo shumë, sepse po pretendojmë të gjejmë shumë burrni këtu, po një mashkull që ka pak burrni. E di shumë mirë burrnin tim e di. Pikërisht, nuk e tregove në rastin e mua. Çfarë nuk tregova? Nuk e tregova. Çfarë nuk tregova sa bën takimin deri. Nuk e tregova, atë mbaroi çikun. A çfarë mos më shihme me inat, mua se nuk të kam frikë fare. Normale s'ke pse të kesh frikë, nuk është çështje frike, është çështje respekti. Në momentin që një femër bën një deklaratë të tillë për ty, minimumi që ti mund të bësh, pra aq respekt sa ke në radhë të parë për veten tënde, pastaj për personin në fjalë, është që t'i japësh një farë kohë të caktuar, të vogël për të parë ndryshimin. Takimin e parë, mbrapa s'kemi edhe këtë. Akoma pa u bë takimi im, akoma pa u bë takimi im, ti u shpreh që po pres prurjet e reja, po pres gocat e reja, shumë bukur në momentin që ti bën një gjë të tillë. Edhe tani ka një gocë tjetër vi. Do vinë o zemra, duro, në momenti që bën një gjë të tillë, minimumi që duhet të bësh ti si Fation është t'i japësh kohë tjetrës. Për dëgjoj, të dy jemi shprehur që jemi për të gjithë, jemi e kishe kohën. Unë thash i pres. Çfarë arrimi doni, unë nuk e kuptoj se ti apo sqaroj, unë po të them, e kishe kohën, unë thjesht kam shprehur dëshirën që dua goca të reja apo jo. Të bëthua. Në momentin që ti bën një gjë të tillë, mos prit nga femra që ke në krah ose nga një nga femra. Një sekond pra ta mbaroj fjalin. Mos prit nga femra që ke në krah. Qoftë ajo që ke në krah, qoftë ajo që do njohësh, qoftë ajo që ke dalë për të njohur me të, mos prit të përmbushi gjëra të cilat ti as minimumi nuk bën për të. Kështu që, sa po ta thash, sa po ta thash, ne të dy jemi shprehur disa herë që jemi për gjithë, jemi. Po të bëj një pyetje shumë të thjeshtë, kush na ka besuar këtë gjë ne të dy? Na ka besuar studio jo, na ka besuar publiku jo. Ti e ke besuar? Po të pyes ty. Po isha duke folur unë. Ti e ke besuar këtë? Ti e ke besuar, ke kaq burrë ta pranosh. E ke besuar këtë pyetje që sa mund të bëra. Unë kam thënë botërisht, unë kam thënë që unë anë. Botërisht dihet botërisht ajo të. Më thuaj, e pranon, ke kaq guxim ta pranosh tani? Po, ke kaq guxim ta pranosh? Po të kam thënë gjithmonë që u ka njëri, po do më dëgjosh apo jo? Dua të dëgjoj, hë. Po më çat flasëm me këtë kjo s'lë. Po ta kthej përgjigjen apo jo? E kam thënë që në fillim të emisionit, që kur kemi dalë, unë me anën kam një kimit papar. E kam thënë këtë pjesë. Pa. E vetëmja gjë që ne nuk kemi dalë ose jemi akoma në emision, se unë e kam shprehur në momentin që unë një femër këtu është për mua. Edhe e shikojmë që s'kemi ç'a bëjmë, domethënë jemi të sigurt, u ndal në emisionin, nuk ri më këtu me ty, domethënë. Ti nga ata je? Po më dëgjoj, më se më lodhë. Po duke të dëgjuar jam, duke të dëgjuar jam. Për kokë të gjitha do të le emisionin se më moqi truri. Po më lë të mbaroj, mos më lë. Po më lë të mbaroj, sa ti s'më lë mua të mbaroj, ha, si bëhet? Zgjidhet gjë duke përtitur të dy. Nuk zgjidhet gjë duke përtitur të dy. Hajde. Ç'a të flasim, s'më lë të mbaroj. As kus më lë të mbaroj. Vetëm ndrojmë kamët, se jemi kështu. Jo, jo, po nuk të lëun sa sa e përsa e tema ajo të ndërpret. Do më lësh të flas, të lutem? Pa, fal, të lutem. Ashtu. Unë e kam shprehur që në fillim, që unë me anën kam një lloj kimie që se kam me gocat e tjera, kuptohet. Se ke me asnjëra. Se e kam shprehur në fillim. Tani ku? Pa më le ta mbaroj, ua. Ora, kjo ti duhet. Mund të ndërhysh bora të thuash. Do të rri nderuar, nuk ka pse ndërhy bora se jemi dy të rinj. Po më le të mbaroj, pra, po ti s'po më le. Dhe minimumi në moment që ti thua një fjalë, unë do të them një tjetër dhe bëhet bashkë bisedim, nëse ti do të bësh monolog me veten, atëherë po e bëj. Po më le ta mbaroj, nuk po bëj monolog. Po ti s'po më lën ta mbaroj këtë që po nis. Mbaro. Nuk të ndërpres më. Ma jep fjallën? Pa, djel, djelit të djel. Ok, t'i gjotan, unë e kam shprehur që në fillim, nëse ka një gocë që unë kam kimi, të lutëm, është Ana. Sepse ka një tip që mua më ka bërë, do më thënë është burnesh, mund t'a shuaj, do më thënë që mua më ka bërë shumë për vete, do më thënë karakteri jo, tipi jo të gjitha. Dhe ta kam thënë, dhe në takimin e dytë kërë kemi bërë bashkë, që ka qënë, unë nuk po nëzitojem të flasë para kohë, se unë nuk dua, do më thënë, si kam gabuar në fidim, që kam thënë diçka dhe nuk e kam përmbajtur, e kuptonë, ose e kam bërë, po zëmra ime, ose unë nuk e kam dash të bëja të deri në fund, vetëm se kam thënë fjallën, dhe jam të rejqër gjithmonë, kam thënë do të japë në i moment që unë të ndihë vërtet, dhe unë nëse japë, unë me ty nuk jam o këtu, do dalë. Ti çfarë bëre? Ti çfarë bëre? Unë shpreva dëshirën që unë do dalë me gocat e tjera, jo do dalë, po pres të vinë gocat e tjera, që ti supozohet më kështë bërë premtim, ti del në takim tjetër dhe mbrapa skena nuk ishte asë në xhirim, ti vete për ta puth e gacmove, nuk ishte puthje, por që i vajte këtu. Si ta marron këtë? Kur ti jep një premtim. Ta dash përgjigjen pak më para. Në rregull.
Një kafe të lutem. Gja, unë s'kam asgjë kundër gjitha kimit tuaj. Unë qa kam e kam me ty si Fatjon. Normal. Jo me Melisën. Me Melisën unë mund të jap një mendim timin për qa sho. Po jo në lidhje me ty. Melisa ka të drejtën e gjithë botës të të bëjtë ty për vete apo të cilindo nga meshkujt këtu. Sepse jemi gjithë lirë. Në regull, unë problemin e kam me ty në momentin që ti ke 3 muaj që jep këshilla dhe mban në recitale se si unë të sillem dhe ku bëj unë gabim dhe çdo gabim timin ti e shef me ty. Këshilla, ti e thashë më përqen. Tani në momentin që ti bën këtë gjë... Ti bërë deklaratën as ndikova unë fare. Të mbaroj. Faleminderit. Në momentin që një mashkull të tret një vrejtje, cila do qofta jo, duhet ti bindur shumë të vetja vetë, që atë gabim nuk do të bëj a i. Ti qa bërë? Bërë, dy gjon nga veshë të tjerë. Qfar bërë? Unë bëra qa më deshi kokra qefit. Jepi pra bërë. Në regull? Jepi, drejtë. A në regull? Në regull jam. Po pra. Unë regull jam. Që mos më ngrej mua të më thua qa bërë. Ti qfar bërë? Jo qa bërë, nuk ka qa bërë. Unë bëra atë që më takonte, pata respekt për veten time, për qëngjen femër, pata respekt për anën, dhe pata respekt më shumë për anën se sa për Fationin, sepse Fationin nuk i la vend vetes, unë të kisha respekt për të. Okej. Në regull? Okej. Tu është problemi, okay. Dhe këtu qalon mushka. Nga këtu një zjoja. Di mushka gjithmonë kapet aty kusht për qenë rrushi, ke parasysh? Jo, un jam agota që kam 1 milion gabime. Pa diskutim, unë nuk po them që jam pa gabime, ti, nuk po them që jam e pasur me ty. Absurde gjë. E di sa sa e ulët është kjo që ti thep, e di sa e ulët është kjo pjesa që ti po thua, po çfarë bëjmë çfarë shpejt se nuk le me marrua bora, ti le un jam te fjalia e parë. E di sa gjë ulët është kjo që po thua ti që un as se ti po do pres goca të tjera dola me tjetën dhe bëra këtë veprim. Jo, gjë më ulët që kam gjuhë një dola me tjetër. Po këtë them. Ore zotëri ndëruar, të thash që Fation, po. Fation Kuqari, po. Pak më parë, thash që po. Në momentin që unë bëra një deklarat për ty, jo janë bajmë shumë mirë, ti qëpar bërë... Shpreva dëshirën për gocat po, të tjera. Dhe mua në momentin që ti shpreva... Dhe ti dole, bërë gjënë më të ullët. Në momentin që ti bërë atë gjë, dhe mua mos bëjë dëshira për plotuar deklaratën okay, pra, time. Ok, pra, për qëpër e bëjmë të përbalje, se s'pe kuptoj. E kërkove ti, e kërkoj produksionin, nuk e di kush e kërkoj. Dhe pra e ke kërku ti përbalje? Jo, s'kam kërkuar përbalje. Që kur kam pas takimin me Melisën? Unë nuk kam kërkuar përbalje, kam kërkuar ditën e premte të javës që kaloi. Jo këtë javë. Në rregull, shiko, kur kam kaq sipas teje, shiko. Nuk kam për të kërkuar një përbalje me ty. Në rregull, sipas teje, kur kam këto mangësira. Si? Kam këto mangësira dhe nuk jam aq bursa, apo thotë ti them gjëra në sy. Sa si bursë, burrin tënde nuk e vëon në peshore, absolutisht. Burrin tënde nuk e vëon në peshore. Ti personi i parë që do të flasësh për këtë pjesë, por nuk po i futem fare kësaj se më dëgjoj të mbaroj. Burrin tënde në peshore, unë flas për si e treguar ti kundrejt anës. Unë kam treguar shumë korrekt. Se si e ti, pastaj që gjithë të përket ty. Sekund, kur janë gjithë këto. Mhm. Pengesa mund ta shohim midis nesh. Çfarë kërkon na mua se këtë s'e kuptoj? Si? Çfarë kërkon na mua? Asgjë. Me që ne diskutuam mjaftushëm, besoj vetëm ta lexoj, qofse ke gjë për të thënë në fund, unë do ta mirë kuptoj. Fatjon, unë s'kam asgjë kundër takimit tënd, pavarësisht se mund të më dukur pak i egzagjeruar apo tendencioz. Ato shihen më laq qofsha dhe gabim në fund të ditës. Po dhe sikur të ketë qenë i tillë, askush s'do e pranoj nga ju të dy dhe kjo është një gjë më së qartë dhe unë nëse bëj një gjë tendencioze kundër teje, është më së normali që s'do ta pranoj në fund të ditës. Ti, nga ata që pranon. Koha do ta tregoj këtë. Pas gjithë asaj kimie, do zbehesh prapti, siç ndodhi dhe me mua, por gjithsesi, ka vetëm një ndryshim që këtë herë nuk e ke më interesin tim. Këtë herë nuk është interesi anës kundrejt Fationit në lidhje me gjithë takimet, me gjithë gjërat që kemi pas ne dhe me çdo gjë që mund të ndodhi në vazhdim të kësaj gjëje. Do i shoh dëgjoj këtu. Për sa i përket Melisës, nuk ndërhyra vetëm për faktin se nuk doja që të merrte personale, sikur kam inat pse po më merr Fationin. Sa ajo në fund të ditës nuk po më merr mua asgjë. Asun asaj nesër nuk do t'i marr asgjë. As ty nesër nuk do të marr asgjë. Ktu jemi secili për të përputhur ose jo, çrëndi si ka kjo gjë shifet me kohën. Mua s'më ka marr askush asgjë dhe këtë duhet ta di shumë të qartë ti dhe kushdo këtu. Ne nuk kishim asgjë, ai takim ishte për t'u habitur nga egzagjerimi, të paktën në sy të anës. Për mua është egzagjerim. Ndoshta unë kam egzagjeruar dhe më shumë se sa ajo dhe nuk e kuptoj defektin te vetja. Po prapë edhe me këtë jam pro Melisa. Jam nuk do dëshiroja shumë që të merresh me këtë pjesë ose të paragjikoje. Ti the që unë jam e afruar me të tjerët. Patjetër që po, nuk kam patur rolin e akullit në takimet e mia, ama jam përpjekur të jap maksimumin tim për të parë nëse vërtet mund të kem një përputhje me një gadjemt ose jo. Do të thon, pjesën time si ana e kam bërë në çdo takim timin. Me që persona si do, njerëzit që llastojnë me gjithë.
Unë që sot, e në vijim, unë që sot dhe në vijim, Fation Kuqari, nëse kam opinione për ty, do t'i them komplet të ftohta. E di pse, se prap zgjedh të kem respekt për Anën. Unë zgjedh të kem respekt dhe për Fationin dhe për ty. Ti ke respekt për të dy, unë kam respekt për Anën, sepse ti nuk tregove respekt për drejtë. Në rregull, nuk kam gjë çështje respekti, unë kam dalë me Melisën. Komentet e mia do të jenë shumë larg. Do dalë me gjitha gota në momentin që unë e ndjej. Nëse se ndjej nuk do ta bëj. Komentet e mia kundrejt teje në vazhdim do të jenë shumë larg nga vetë përfshirja. Në rregull, ta pranoj gjithë, në rregull, nuk është problem fare. Do të kuptosh një gjë shumë të rëndësishme, të kam prerë biletën, po vetëm vajtje. Në rregull. Në rregull. Ardhjën e prezet. Okay. Si. Nuk kemi as edhe një minutë më shumë. Ti faleminderit që mpreve një bilet pak të më kurseve. Po, biletën e kemi. Qëndrojmë tek bileta atëre, ta kemi këtë si pikën ku të referohemi pastaj herës tjetër. Kemi kaluar çdo lloj limiti, ndoshta të gjithë ne kemi komente për të bërë për çfarë kemi dëgjuar deri tani, por koha televizive absolutisht nuk na mjafton. Kështu që unë do t'ju lë, sigurisht ta kemi javën e ardhshme. Mirupafshim.